Më lër, më lër të vdes për një çik të zezë. Si nuk u bë. Nice. Po ju them vetëm këtë që është sfidë shumë e bukur. Na e the 6 herë këtë. Po ça shumë e bukur me 6 herë na e ka thënë. Nuk gjem të katon. A si rob si e ka njësoj me tjetrën, si është kjo punë? Kush është la dush? Unë. Edhe unë. Kemi bërë gabim. Kemi bërë shumë, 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 shumë gabim. Mos u shqetëso. Do futemi në fuçi të naftës. Edhe ça dush i kom bo, dush kështu, thash, kam nejtë më shumë. Do mbyllim sytë dhe e provojmë. Tani. Me i teke, naftë dhe benzin. Kjo është shumë e bukur, Sa që i ka, 8 faqe. Kjo është sfidë prime, kaq po ju them. Atëherë, fermer. Bëhuni gati për një sfidë ekuilibri, në të cilën kërkohet bashkëpunimi në grup. Agaj në bashkëpunim me Kapa Group, Kapa Group, distributorin zyrtar për Shqipërinë dhe Ballkanin, për bateritë Castrol, por edhe produkte premium në tregun e lubrifikantëve, një ndër to edhe vajin Dinoil, sjell për ju sfidën e traut të ekuilibrit. Bateritë Castrol Bateritë Castrol njihen për jetëgjatësinë, performancën, cilësinë absolute, por edhe si të vetmet bateri për automjete me 30 muaj garanci. Vaji Dinoil si sponsor teknik në NASCAR Europe dhe McLaren Trophy Europe vjen edhe sonte në fermën VIP me një mision të veçantë. Sfida e sotme bashkon pikërisht këto dy produkte, bateritë dhe vajin. Ju do ndajeni në dy grupe, skuadra Dinoil dhe skuadra Castrol. Se unë e themi çik me akcent, Castrol. Castrol. Nisja e grupeve bëhet me stafetë. Niset fermeri i parë nga të dyja grupet. Duhet të kaloni mbi kubat e kashtës me bateritë Castrol në dorë. Pastaj pasi të ktheheni, duhet të lini bateritë, të ngjiteni te rampa dhe duke u kapur te litari, duhet të ngjiteni te ballkoni. Në momentin që një fermer ngjitet te ballkoni, në atë moment niset dhe fermeri i të njëjtës skuadër. Okej? Pastaj ju shpjegoj dhe me fjalë më të thjeshta. Erdhi momenti yt. Sipër ballkonit do të qëndroj Moza si një Juliet e vërtetë te ballkoni. Si finalistja e parë. Detyra e Mozës është të hedhë vaj në rampë. Në mënyrë që t'jua bëj më të vështirë ngjitjen skuadrave. Moza gjithashtu do të bëjë dhe ndarjen e grupeve. Tre opinionistët për na takokan në spital sot. Sfida nis me rënien e gongut. Skuadra fituese do të ketë mundësi të ndjekë nga afër një nga garat NASCAR Europe ose McLaren Trophy Europe. Pra, prezent në garë. Fantastike. Nëse Moza do arrijë të jetë e drejtë me të dyja skuadrat, bravo, e kuptove shumë qartë, ato janë me bidona, kështu që, po, e drejtë me të dyja skuadrat, dhe do arrijë ta çojë misionin deri në fund, Kapa Group, misionin që t'jesh e drejtë, okej? Kapa Group do të vlerësojë nëse Moza duhet t'i bashkohet grupit fitues në udhëtimin e tyre fantastik. Sa më drejt jesh, vjen me ne. Me ne, me ato që shkojnë. Është një E ku bëhet ky udhëtimi fantastik, çfarë veni? Tani aty ku organizohet NASCAR Europe ose McLaren Trophy Europe. Është diçka unike. Çfarë veni është kjo zakonisht? Bëhet ndron me etapa të ndryshme. Të bi dashuri dhe me Schumacher unë. Jo, jo, i shkreti. Atë shkreti ka dalë nga koma. Akoma? Po, shkon e zgjon ti me puthjen tonë. Tani Moza daj të roja. Tani kemi një nisje, kemi një start. Ku marrim baterin Castrol në dorë. Ecim mbi kubet e kashtës. Na e shpjego dhe atje konkretisht Po, se jo, kështu me thjesht teori, e. Mbaroj, ecim mbi kubet e kashtës. Pastaj kemi shigjetat që na tregojnë rrugën për të arritur te rampa. Ke rampa lëm baterit. Te rampa lëm baterit për tokë. Dhe përpiqemi Dhe përpiqemi me forcën e këmbëve të krahëve të ngjitemi deri lart, si bënim dikur te kalaja. Unë pas kam Rampa vajin e ka ullinit. kështu? Ndërkohë, Gropa, Moza hedh vaj. Po pse zotni ta Në një harxhoj? shkrep se. Duhet ta hedhësh vajin. Unë jam shumë ekonomiqare, nuk e hudh vajin kot. Po ti Po tani Tani Moza, Castrol duhet të është ndash grupe. ka një sponsor shumë i rëndësishëm i Ferma Nda VIP, siç grupe, është dhe Moza? Dinoj, Moza nda grupe? kështu që ne nuk duhet t'i kursejmë. Po ne As dy baterit? gocave na ndajnë në dy grupe të Absolut. ndryshme. Unë kam Po fobi nga njerëzit. lartësitë, unë nuk e di a do mund ta Tani, bëj tash ishin. në qoftë se, se këtë po thoja, se aty nuk merremi më vesh. Okej. Në qoftë se dikush nuk ja del, Okej. ata që kanë arritur sipër mund të tërheqin litarin me shokët. forcën e duarve dhe ta ndihmojnë shokun të hipi lart, sepse ideja është që ne jemi 7, pra 3 e 3. Kur të tre pjesëtarët janë sipër, gara quhet e mbyllur. Kjo do të thotë, shembull, që personat më të fortë fizikisht që mendojnë që ja dalin të hypin atje sipër, pra që të Në bëhen fillim që ndihmë tërheqin për dhe të shokët. tjerët, Nisën të parët. Nisën të parët. Krye. Grupet Sikur i ta ndan lejmë që Moza. çuna do ngjiten lart, gocat, këto dy goca do ndihmojnë me litarët. Jo, jo, Goca është duhet ta është e provojnë kundërt, këtë gjë, është e Moza. kundërt. Duhet ta bëjmë Ndaj na grupe- ndajnë Ne ne jemi në dy katër grupe çuna, çunash. Dy Ne çuna, jemi katër dy çuna, i çuna, goc. dy goca, ne duhet bëhemi dy çuna, një goc. goc. Po. Shumë e thjeshtë. Po pra, dy çuna i goc, Po. dy çuna ngjiten, goca ndihmon me litarët. S'ka gjë se e Ja, zgjidhim ti se vetë vetë ne në në lart, grup. ti na ndaj. Mos u bëj merak për gocën, Ti na ndaj thjesht na skuadra, ndaj. sepse pastaj do na thrasin dhe jemi akoma tu nda skuadra. Tashi Romiri ja ka bashk, ju të dy bashk. Unë me Visin, çi do na japësh ne? Çuna, Po neve ne pësonin këty ne e pjasorën, se këta dy të janë të fortë. Okay, as you Po want. pse ju dukeni të dobët ju të dy me Po 100 jena kile? pak ma... Si? Probleme ka Romir më ngjitë shembull, se di, ju e se keni di. Po ma lehtë Soni më s'do ngjitë. më Varet ngjit si është pra. rampa, nëse rampa është Po, dhe, po, Qofse ka gropa, Mënona kuba. me bo balancë. Soni Po zot se jam dim verë sa e të do, lartë nuk është, ngjitem, Son. nuk i Shife du je sa lartësi, nalto. zot. Qa ti Nuk bëjmë? ka problem se nuk Ti do ishe do mbash lirë, më. vetëm litarin, do të rreqin tjerët lart. Dhe Këta dy herë janë shumë të fortë bashkë. Po si do ti bujaka, si e mendon? Si e mendon ti ndarjen? Unë e kisha mendu mas pari me mdo mu me Ilirin, që është e drejtë, shembull. Po? Edhe, Ashtu të dy, i ndau. Po i ndau pra, i ndau Ilirin me Po mirë, hajt, si do jaka, si do ti jaka? Hajt, ndaj. Po s'është jaka që Jaka duhet shkon- vendosë, s'është duhet jaka. vendosë. Jo, jo. Po se thot nuk Se kam ti bu që këtu e fillove ekuilibër. sfidën Po merr gocën, në pra. mënyrë jo të drejtë, nëse mund të ta them. Po mirë atëherë, hajde merruni. Po pra jo të merremi. Jo, jo, na mirë ndave, ndoj ti muzën. Na jep goca. Daj goc, pra jepi goc, hajde. Na Si jep gocë goca. zoti tashi? Goca me qa doni me shku? Se Se kemi problem, qa ti? Soni ku ndjehet, atëherë ta marrim nga mbrapsht. Se Soni e ka Soni, problem. ku Po pra. ndjehesh më e sigurt, me mu dhe Visin apo Jakën dhe Me ju të dy. Okej, u kry. Po, s'ka problem. Se tani duhet marrim Se ajo parasysh s'njitet që ajo hiq. e ka Shumë e lartësinë padrejtë. cifrën. Ajo s'njitet Mos hiq. ki merak se ke shumë makeri në qofë se mbje mu me hik ke për tik ti. S'jam- Maroj. Tani S'jam tu e vram unë do menjen merrem me me gjoksin e shumë pulës. Tani Këto- Kur bëhet kur e kjo? bëjmë këtë? Bëhet tani filloni avash avash, po unë duhet ta kryej atë gjën se përndryshe. Këto janë rrobat e tua, ne gjithë tjerët i kemi njësoj. Kombinoshe janë. Thjesht skuadra ne jemi kastrol. Ku di unë Ne që? jemi kastrol. Mysafirët, di gjë ku ka ngel? Do vin. Ne jemi kastroli, ju jeni Dinoel. A janë me Okej? emra këto? Jo, po janë me ngjyra. Po Pse janë? Që janë të më këta, a, këta janë paliçeta. Se më shumë makër akoma në koma është? Po, më- Është zgjuar. Mund jetë zgjuar, po po nuk e në për di a shtëpi. është- A është O, në për shtëpi, s'del mo. Ke dy XL. Dinoj pra, ai është Ma he, Gjerman? A, ne jemi kastrol. L? Dëgjoj, S'ka gjë. Okej. unë nuk e kam problem lartësinë. L? Mund të ngjitem. Qa torture, sa u Pra, rregull. këtu e bëjmë si sot bujari, po nisem unë përpara, bujari i dyti, ti e treta. Po të them. Po pse kam bën kaq? Duhet pa rampa se si do ta ngjisim, se pa më vend kot bëjmë plane. 54? Pse u bëm Tani vetëm po shkoj një sekondë pse u ta bëm kryej edhe këtë me gjë. zeza dhe me A i keni jeshile? pa Mos gja? ki frikë. Jo. Jo ti me jeshile, ti je me zezë. Ja ka. Do kapësh vetëm litarin. Do Si kapësh thua? edhe mund ta lidhësh edhe te trupi. Edhe me Bësh këtë një gjë. bluzën pra, është një grup të Po të tërheqim ne më. Vetëm mbaj litarin, ti krahat e ke të forta. Munde këtë fobi që ke. Pas nuk është asnjë gjë. Ti unë një herë. pa ty të majtë liri, ashtu të sa shumë, po që ta shoh unë që kur e pash aty? Ta shohim ma kur Mirë, vishu një herë, kur t'jemi aty e vendosim. S'ka gjë dhe po nuk shkum ne, po se bërës, amen. Që të themi?